Kjo këngë e kantautori Gjergj Leka, që u anoncua për herë të parë në festivalin Kënga Ime në televizionin Klan, fitoi shumë shpejt zemrat e publikut. Tropojani, siç thot Gjergj Leka, është një krijim që te kaloi pritshmëritë e tij. Ndaj edhe në prezantimin e videoklipit ndihet i vlerësuar që kjo këngë e tij u afirmua kaq shpejt. Nuk e prisja që do kishte këtë lloj jehone. Unë që kam 34 vjet që shkruaj muzikë, domethënë nuk e më imagjinoja kur që një këngë që unë nis private po u bë me këto përmasa do ishte ndoshta kënga më e ndjekur dhe më e votuar e imja. Dhe të mendoni që më presin, tashi që po flasim nga 26 data jashtë koncerti, pikërisht në gjithë vendet ku jo vetëm ka njerëz nga Veriu dhe kjo është e bukur. Më ka thuar edhe një shoqatë e Vlorës, një shoqatë e Sarandës. Gjergj Leka na zbulon se Tropojani është një krim që është frymzuar nga një histori personale, një falënderim dhe mirënjohje për një mjek nga Tropoja. Sa ve jetëm mund t'ja falë. Një këngë që të dedikuar një person, një doktori që më shpëtoi jetën. Një emocion i veçantë edhe për mjekun të cilit i është dedikuar kjo këngë. Nuk kam qenë i emocionuar as kur ka lindë djali, as kur kam pas ndryshime madhore në jetë, siç janë ndryshimet madhore një individi. Unë kam dëgjuar dhe ka qenë surprizë këtë këngë. Kam qenë njeriu, e them pa frikë, njeriu më i emocionuar i asaj atij momenti dhe i asaj dite. Gjergj Leka shpreson që kënga e tij të jetë një mesazh për shoqërinë, e cila duhet të çlirohet nga paragjykimet dhe stereotipet krahinore. Qëllimi më i mirë që kishte kjo këngë, bashkimin e njerëzve kundër paragjykimeve që janë, se nuk është thjesht e fjala malok, që unë tashti ku ta gjejmë masaj këngë thrasësh malok.